deputetët të etur për porno. Faqet pornografike klikohen aq shumë në parlamentin britanik, sa ky fenomen po merr për masat e një skandali. Sipas ulumtimit të disa gazetarve në 6 muajt e fundit të vitit të kaluar, në kompjuterat e ndërtesës së parlamentit britanik, faqet porno janë kërkuar mbi 24.000 herë. Bëhet fjalë për 160 kërkesa në ditë, për të parë video dhe foto brenda parlamentit. Shtatorin e vitit të kaluar, kërkesa për pornografi arriti kulmin. Janë regjistruar rreth 9500 përpjekje për të parë faqe të tilla në të dyja dhomat e parlamentit, si në atë të lordëve, po ashtu edhe në atë të ulët. Ky zbulim vjen ndërsa vijon skandali i zëvendës kryeministrit, i cili u detyrua të jap dorëheqje në dhjetor. Ai u zbulua se mbante materiale pornografike në vitin 2008 kur ishte deputet, fakt të cilin ai e ka mohuar. Gjithsesi, numri i kërkimeve për pornografi ka rënë në gjysmën e dytë të 2017-s, krahasuar me vitin pararendës, ku janë regjistruar mbi 110.000 tentativa dhe në 2015-ën kur kjo shifër arrinte në 213.000. Gjithsesi, autoritetet mbrohen me faktin se shifrat nuk i përkasin vetëm deputetëve, pasi në ambientet e parlamentit ka dhe wifi të lirë për vizitorët.